Elidon Çela, pronari, një herësh edhe shoferi autobusit në të cilin u kapën 522.000 euro në portin e Durrësit, ka marrë për si për i vetëm tentativën për të futur paratë padeklaruara nga Italia. 32 vjeçari mësohet se ka deklaruar në polici, se paratë nuk janë produkti veprimtarive kriminale, por i punës së ndershme të familjes së tij në vendin fqinj. Madje Elidon Çela mësohet se është treguar i gatshëm t'i vënë në dispozicion autoriteteve shqiptare, edhe fatura që si pas ti tregojnë burimin e më shumë se gjysmë milioni euro. Dërsa, përball akuzës për mos deklarimin e parave, i riu mësohet se ka deklaruar se kishte frikë se mos binte pre grabitjes. Kemi biznese, parat janë kursimi familjes, do investoja në tokë me qira dhe bujqësi, askush nuk e dinte për parat në autobus, kisha frikën e ndonjë grabitje. Dërsa, për mallrat e tjera të cilësuara kontraband që ju gjetën në autobus, Elidon Çela ka pretenduar se ato janë dërgesa të emigrantove për familjet në Shqipëri, për të cilat ka bërë deklarim në portin e Barit. Mallrat janë të emigrantve që jetojnë në Itali, deklarova në doganën e Barit. Shuma prej 522.000 euro të padeklaruara u zbulua më 21 tetor të fshehura në autobusin e linjës Padova-Lushnjë. Parat ishin në prerje të ndryshme dhe të ndara në 6 qese. Agjencili zbatuese thonë se kishin informacion prej një muaj për tentativën e futjes të një shume të madhe parash ndaj ishin në pritje. Bashkë me Elidon Çelën, pronari Agjencisë së Transportit Ndërkombëtar të Pasagjerve, Bonaventura, në pranga u vun edhe dy ndihmësit e tij, Dritan Kamberi dhe Anolt Canka.